Tri ditë pas tërmetit të fuqishëm që goditi veriun e Turqisë, trupat e kërkim shpëtimit vijojnë të nxjerrin njerëz të gjallë nga rënojat. Një mësuese 27 vjeçare dhe një student 18 vjeçar janë dy personat e fundit që arritën të mbijetonin nga tërmeti me magnitud 7.2. Media turke njoftuan se falpunës intensive të skuadrave të shpëtimit, që vijon edhe gjatë natës, nga gërmadhat e një ndërtese unxore gjallë pas 67 orësh, një vajzë e cila u transportua me njëherë në spitalin e Ercizit, pas ishte plagosur. Një tjetër lajmë i mirë ishte edhe nxjerrja e një studenti gjithashtu i plagosur, nga rënojat e një pallati 61 orë pas tërmetit. Një ditë më parë ndodhi mrekullia, nga rënojat unxore gjallë edhe një foshnjë dy javshe, ndërsa u shpëtuan edhe ëma dhe gjyshja e saj, por nga jati nuk pati asnjë shenjë jete. Ministria e Shëndetësisë njoftoi se të martën të gjallë nga rënojat unxorën rreth 40 persona. Ndërsa kërkimet vazhdojnë, besohet se të tjerë njerëz gjenden nën godinat e shembura. Numri i viktimave ndërkaq vijon të rritet, deri tani janë rreth 500 të vdekurit. Me mira të mbijetuar që kaluan një natë të tretë jashtë nën të ftohtë dhe temperatura të ulta, Turqia e la më njëan krenarinë dhe pranoi ndihmën ndërkombëtare, madje edhe nga Izraeli, me të cilin marrëdhëniet nuk janë shumë të mira. Qeveria pret të furnizohet me ndihma për banorët e pastre, që vuajnë mungesën e çadrave, ushqimeve, ngrohjes dhe banesave. Izraeli ofroi ngritjen e një ure ajrore për transportimin e ndihmave në zonat e katastrofës, kërkesë që u pranua nga Turqia. Vendi do të ketë nevojë për pallate parafabrikate për të strehuar gjatë dimrit personat që humbën shtëpitë.